Do shikojmë një panel të përgjithshme të Power Platform. Dim që Power Platform nuk është një produkt i izoluar i Microsoft, por është shumë i ndërlidhur edhe me produkte të tjera kryesore të Microsoft, si ato të Microsoft 365, domethënë të keystack-ut me Microsoft 365 for collaboration dhe modern workplace, gjithashtu dhe me Azure Cloud ose Cloud i Microsoftit. Pasi kemi hedhur një pamje të përgjithshme Power Platform dhe produkte që përmbahen në platform, do vijojmë me 4 bloqe ndërtuese të platformës, duke filluar kryesisht ose së pari me një nga tipet e aplikacioneve në platform, që janë ato Canvas. Kemi pjesën e prezantimit të Canvas, kemi pjesën e prezantimit në sistem, si duket sistemi në përgjithësi dhe si duket sistemi ku ne ndërtojmë në mënyrë me një gjuhë programimi deklarative, që tani është open source, që quhet PowerFX, që është një gjuhë low code ose no code, dhe më thënë është e thjeshtësuar, krahasuar me gjuhët standarde të programimit. Dhe do kalojmë pastaj tek pjesa e parë, që është pjesa hands-on, laboratori i parë në lidhje me Canvas App. Këtu do ndalemi pak më shumë krahasuar me lavet e tjera, sepse kemi edhe pjesën fillestare të working environment, domethënë në cilin environment ne do punojmë së bashku, ose se cili në mënyrë individuale, në qoftë se disa nuk i kanë të aktivizuar dhe gati, kemi një plan B. Janë për të kuptuar laboratorit. Laboratorit janë dokumente në anglisht, e po besoj që kjo nuk të jetë asnjë problem për ju. Pastaj, në mënyrë të ngjashme, do vijojmë me Microsoft Dataverse, pjesa e përgjithshme, pjesa laboratorit, me Model Driven Apps, aplikacioni i dytë, Power Apps, dhe më thë një tip tjetër Power App, dhe me laboratorin për 4 për Model Driven Apps, do e mbyllim me Power Automate. Duke qenë se pavarësisht se takimi është shumë i gjatë deri në orën 6 mbasdite, jam e sigurt që nuk do arrim të mbyllim pjesën e laboratorit të Power Automate, por ju do keni çfarë do lloj gjëje që do duhet në dorë për të mbaruar laboratorit self-paced. Domethënë kurdo që ju mund gjeni pak orë për ta mbaruar çfarë keni nisur sot, dhe në qoftë se keni pyetje, më ndihmo betim, por besoj që Teamsi dhe kanali ku ne jemi sot do qëndroj i hapur, mund t'i vendosin pyetjet tuaja në chat ose mund t'na kontaktoni në mënyrë të drejtë për drejtë duke përdorur adresat tona të emailit dhe ne sigurisht që do t'ju ndihmojmë. Do e mbyllim me një pjesë Q&A, do të thonë pyetjet të përgjithshme që ju mund të keni, përshtypje që mund të keni në lidhje me takimin e sotëm. Përshtypje që mund të keni në përgjithësi për secilin nga pjesëmarrësit, domethënë për Orbis në përgjithësi, si mund të jetë një ditë normale e punuarit në projekte me Orbis, besoj në mënyrë të ngjashme dhe me X-Hub ose me Opinion XRM, dhe ndoshta mund të jetë dita e sotme dhe faza fillestare ose filizi, le themi, i një komuniteti të shqiptar në Power Platform, pse jo, ose një zgjerim më të ishëm, një asaj çfarë ekziston sot në Shqipëri. Unë nuk e dija do zhvendosem në anglisht në ndonjë moment të caktuar, nuk kam shumë qejf që t'i përzije gjuhët me njëra tjetrën, nëse domethënë nuk kuptoni diçka çfarë është shprehur ose nëse shifja ime është shumë e ndërlikuar, ju lutem bëni me dije në chat. Dhe diçka e rëndësishme, do kemi një lunch break që do jetë afërsisht një orë në mos gabojem, nga ora 12:10 fillon ky pushim. Do kemi gjithashtu edhe dy pushime, pjesën në parë të ditës e në pjesën e dytë të ditës, nga 10 deri në 15 minuta, më thua nuk gabojem. Një tip nga ana ime, gjatë kohës së pushimit mundoni që të zgjoheni, do të thënë të lëvizni nga vendi i punës edhe të ecni, të bëni pak aktivitet fizik, sepse është një ditë koqa e gjatë për qëndruar gjithkohë ulur. Okej. Okay. Kaq për pjesën e anës organizative të ditës sot. Për sa i përket hyrjes në Power Platform, do doja që ta filloja me një use case që është shumë e thjeshtë, që është një use case që pothuajse çdo kompani e ka. Domethënë, është pjesa e riciklimit të pajisjeve të punës. Supozojmë që Orbis çdo 3 vjet është pjesë e këtij cikli, janë pjesëtarë të ndryshëm që marrin pjesë në këtë proces, nga njëra anë janë gjithë punonjësit e kompanisë, nga ana tjetër janë ato punonjës që mundohen që të shoqërojnë të gjithë procesin nga përgjedhja e një pajisjeje deri në fund tek pjesa finale kur pajisja është instaluar dhe konfiguruar në dorë të punonjësit që e ka kërkuar atë. Domethënë është kjo
pjesa back office, dhe gjithashtu janë dhe financiarët, sepse si që dim ka dhe një skuadrë që kujdeset për pjesën e buxhetit, pasi pothuajse çdo projekt i brendshëm ose i jashtëm është i limituar për sa i përket buxhetit. Qëllimi kryesor për këtë zgjidhje të përgjithshme është që të ndërtohet nasha aplikacione dhe të ndërtohet një infrastrukturë ose një zgjidhje që të jetë e përshtatshme për secilin grup pjesëmarrës në këtë use case. Domethënë tablet ose mobile based për të gjithë punonjësit dhe një mënyrë konforte dhe e përshtatshme për ata që manipulojnë të dhënat në background. Si që thamë dhe njëherë, së pari punonjësi që do dojnë të kishte një pamje të tillë, domethënë një aplikacion ku mund të navigoj prodhuesit e supozojmë të laptopëve ose të kompjuterave, duke parë në përgjithësi specifikime, do të thonë emrin e tyre dhe lidhjen prodhues dhe sasi dhe llojet e kompjuterave që ofron secili nga prodhuesi. Gjithashtu nga ana tjetër të mund të krahasojmë disa produkte së bashku në një screen të dedikuar në mënyrë që të mos që të kemi gjitha specifikacionet në një pamje të vetme dhe të mos navigojmë nga një pamje në pamjen tjetër duke humbur dhe informacionin që jemi në gjendje që të memorizojmë për një kohë të shkurtër dhe nga kjo screen ose nga kjo pamje të mund të fillojmë direkt procesin e kërkesës për një pajisje në mënyrë që të lajmërohen dhe skuadra e financës në background që kjo pajisje kërkohet nga filan punonjës. Nga ana tjetër është menaxherja e financave, e cila nuk do t'ja di me çfarë është krijuar kjo zgjidhje, është Power Platform apo një X zgjidhje tjetër, ajo do thjesht që t'jetë e mbajtur në e zhvilluar domethënë sa po një pajisje është kërkuar nga një punonjës i kompanisë. Ajo do të ketë informacionin e përgjithshëm, çfarë pajisje është ajo, nëse ka mbështetje nga ana financiare, nëse për shembull çmimi është mbi një masë faktuar, do të ketë një mbështetje nga ana e departamentit dhe nga një email i thjesht, ajo mund të thotë e aprovoj, nuk e aprovoj dhe t'ia arsyet e veta. Dhe sigurisht pjesa që punon në background, pasi pajiset nuk shfaqen si me magji, por duhet sigurisht që të bëhet dhe shumë punë në background që nga faza fillestare e kërkesës së pajisjes deri në fund kur ajo konfigurohet tek personi që ka kërkuar atë. Si duket kjo use case shumë e thjeshtë në Power Platform? Navigojmë në sistem. Okay, është sistemi i gabuar. Okay. Kjo është aplikacioni i parë, kjo është një aplikacion Canvas app ose User Interface User Experience Driven Power App. Do të thotë një aplikacion ku personi që ndërton atë ka dorë të lirë në mënyrën se si i vendos elementet e user interface-it dhe mënyrën se si duhet të ndërveproj përdoruesi përfundimtar me aplikacionin. Është një aplikacion tablet based, por që mund duket shumë mirë dhe në një format landscape në aplikacion, dhe më thënë në telefon. Nga një rangë, si që thamë, kemi mundësinë që navigojmë prodhuesit e këtyre pajisjeve. Nga ana tjetër, shohim pajisjet për prodhues. Shohim që mund të luash pak edhe mënyrën e vizualizimit të dhënave, duke marë parasysh që $1000 është afati është domethënë çmimi maksimal për një pajisje të saktuar, ato që e kalojnë këtë vlerë janë të vizualizuara në mënyrë me ngjyrë të kuqe. Nëse unë për shembull dua të krahasoj disa pajisje me njëra tjetrën dhe them OK, compare three items, domethënë shikohet se sa pajisje kam krahasuar në përgjithësi. Ky informacion i ndërmjetëm ruhet lokalisht në pajisën ku ne e kemi hapur këtë aplikacion, shumë në rastin konkret që ose hapim në telefon ruhet në pajisjen që ne e kemi hapur si aplikacion, që ose nuk jam e kënaqur me këtë zgjedhje, sepse dua që të kemi një zgjedhje pak më të larmishëm, më të them thjesht clear compare liste, të dhe treja të selektuar afshien. Okej, okay, supozojmë që më pëlqen një leadbook nga HP, ndoshta nga Dell, më pëlqen dhe XPS 15, dhe le të themi edhe një Surface nga Microsoft. Ok. E kam bërë zgjedhjen time, dua që t'i krahasoj me njëra tjetrën në një pamje të dedikuar, në mënyrë që të
krahasoj specifikimin për kace, shohim që nëse selektoj pajisje të ndryshme ndryshon dhe pjesa e djathtë e pamjes. Nëse jam e bindur për një nga zgjedhjet, supozojmë mbeten tek Elitebook, mund të fus dhe një justifikim që është opsional. Për katë informacionet e tjera, në këtë rast për shembull ai që do ta aprovoj është automatikisht i vendosur, dhe ai që e ka kërkuar është automatikisht useri që është loguar në këtë aplikacion ose në këtë environment. Në këtë rast janë kemi disa environments ose disa workspaces me qëllim mbështetjen e trajnimeve. Okay, jam e bindur për këtë pajisje, kam filluar procesin e kërkesës të më thënë lajmërimit të zyrës të financave në background, marrë një pamjet përgjithshme se çfarë kërkesa kam bërë dhe kur klikoj OK, navigoj sërish back tek home screen. Për sa i përket se si duket në sytë e personit që duhet ta, të më thënë duhet të thotë OK, është gjithçka në rregull, mund ta blem ose jo, nuk lejohet sepse janë njësoj rregulla që nuk plotësohen. Në qoftë se personi për shkak ka akses në Power Automate, kjo është Power Automate Maker ose pjesa e sistemit, në qoftë se ne futemi tek një workflow, unë jam e loguar tek ky environment që është API ID njësh me API ID njësh si user. Kemi një pjesë që i bashkan gjithet Power Automate që është Action Items. Dhe më thë një konstrukt i Power Automate që mbështet zgjidhje të tilla që kanë të bëjnë me përfshirjen e disa skuadrave ose të disa njerëzve në një proces aprovimi. Të gjitha proceset ose approvals që kanë të bëjnë me personin e loguar listohen në këtë zonë, dhe siç e shikoni para 47 sekondave un kam marrë një kërkesë për HP Elitebook. Nga këtu kam tre mundësi, ose ti them approve, ose ti them reject, ose ti them reassign. Dhe në momentin që unë klikoj në një nga këto statuse, hapet një quick view nga ana e djathtë, që më jep një pamje përgjithshme të kërkesës që është bërë dhe më mbështet në përcaktimin e statusit të approve, reject, reassign dhe në futjen e një komenti shtesë. Le të themi që e aprovojmë me një koment tepër jo kreativ, që të kemi diçka në pjesën e komenteve. Kjo është një mënyrë për të aprovuar kërkesat. Por ne thamë që ndoshu shpesh që zyra financave nuk do t'ja di se çfarë aplikacioni që ndron në background. Do të thonë, supozojmë që zonja financës nuk ka akses në Power Automate, atëherë ajo merr një, okay, me që e aprovova u mbyll, do të thonë the action card që tregonte pothuajse të njëjtën informacion sikurse në Power Automate. Por të njëjtën gjë që ne pam tek kjo zonë e Power Automate mund ta modelojmë në email. Automatikisht approvalsat në Power Automate janë të lidhura me Microsoft Outlook dhe me Exchange, dhe që nga emaili mund të them approve ose reject. Pasi dhe pjesa e dytë e skuadrës ka dhënë përgjigjen, shohim se si është manipulimi i të dhënave në background. Tani kemi një aplikacion tjetër që quhet Model Driven App ose Data Driven, do të thonë modeloj të dhënat dhe në bazë të modelimit të dhënave mund të gjeneroj një aplikacion që duket pak a shumë në këtë mënyrë. Nuk kemi shumë dorë në mënyrën se si ne vizualizojmë informacionin në Model Driven Apps, sepse pamja përgjithshme është e dhënë. Për gjithë ata që kanë experience Dynamics CRM, nuk është asgjë e re, domethënë këtu kemi një list view të një tabele që ruan të gjitha kërkesat, që quhet device orders. Me release 2 që është domethënë Microsoft ka në vit 2 release të rëndësishme, njëshi dhe e dyti që u aktivizua në mes të tetorit. Mund të selektojmë për shembull rekorde të ndryshme edhe ti editojmë ato, këtë mund t'i editojmë ato, ose mund t'kryojmë një view tjetër, ose në qofë se unë i nuk i selektojmë këto të tre rekorde, mund të përcaktoj për shumbull mënyrën e filtrimit të rekordeve, ose edhe mund të ndryshoj për shumbull se cilat janë fushat që, ose kolonat që duhet paraqiten në këtë listë. Në rastin konkret, ne kemi emrin e pajisjes, kur është krijuar kjo kërkesë,
statusin, cila është kur për logaritet që pajisja e kërkuar të dërgohet, cili është çmimi dhe çfarë statusi ka kërkesa në përgjithësi aktive, jo aktive, e më radh. Ok, diçka tjetër shtes tek Model Driven App, që quhet dhe aplikacioni Power App, ku ndoshta nuk kërkohet as low code, as pro code development. Dhe më thënë, sigurisht që kjo tem ha diskutim, por në momentin fillestar ku ti gjeneron një Model Driven App, nuk kërkohet as një code. Ti thjesht modelon të dhënat në background dhe thua që dua të shfaq këto tabela që kanë këtë lidhje me njëra tjetrën, që kanë këto përllogaritje në background nga ana e server side në database, në Microsoft Database, që është databaza që mbështet Power Platform në përgjithësi si pjesë integruar e platformës, dhe gjenerohet një aplikacion i tillë siç e shohim edhe në ekran. Ok, përveç kësaj, dhe shumë funksionalitete të tjera si që shohim për shumë në pjesën e toolbar, si propunimi dhënave direkt në Excel, do të thënë lidhemi me Excel online, ku mund të propunojmë të dhëna, mund të ndryshojmë pamjen që kemi aktualisht, duke hequr ose shtuar informacione, mund të aktivizojmë një workflow që nga këtu, dhe kemi dhe konstruktet e tjera si për shumë sorting ose filtering që jepet out of the box në Model Driven Apps, ndryshe nga Canvas Apps ku duhet, do të thënë programuesi, duhet vetë ti programoj si sorting ashtu dhe filtering. Ndërsa këtu jepen out of the box nga sistemi. Ok, qojmë qofse është, do të thënë qofse ka ardhur pajisja që është kërkuar, Elitebook, ok, nga unë për në momentin të më thënë e fundit e kërkuar, ka dhe statusin që është statusi approved, të qërën se si duket kjo në qërën se unë e hapë më një pamje të detaluar. Pamja po hapet akoma, po lodohet, kjo është pamja detajuar që është e përpunueshme, dhe më thënë që gjitha fushat që janë pjesë e kësaj tabele mund të vizualizohen, ose mund të vizualizohen vetëm ato fushat të cilat e ndihmojnë personin që manipulon të dhënat në background që të bëjë punën e tij. Shohim edhe këtu pjesën e toolbar që është para populluar me disa aksione që janë pjesë integruar e Model Driven App. Kemi dorë dhe në këtë pjesë, domethënë mund t'i heqim disa ose mund të shtojmë dhe aksione custom. Dhe shohim edhe këtu construct që është një Power Automate. Domethënë Power Automate është ky workflow ose mundësia që të krijojmë workflow në Power Platform, dhe në këtë rast është një business process flow, të më thënë është një loj i Power Automates, që është shumë ngusht i lidhur me Model Driven Apps dhe me Dataverse, me Microsoft Dataverse, me këtë bankën e të dhënave, në Power Platform, që në ndimon në ato raste kur procesi joni biznesit është ndarë në faza. Të më thënë konkretisht në këtë rast, kërkohet pajisja, të vëzën device requestit, nga tregon dhe cilën nga këto paza është aktive për momentin, ku jepet për shumbull data e kërkesës ose statusi dhe çmimi. Dhe pasi janë futur të dhënat e nevojshme për këto pazë, mund të navigojmë në fazën tjetër që është place order, e cila na jep mundësin që themi kapitali për këto pajisje është i aprovuar apo jo. Qofse themi po, atëherë mund të kalojmë në fazën tjetër që shohim që estimated ship date, do të thënë data e përllogaritur për të marrë pajisjen e kërkuar është 14 ditë në të ardhmen, do të thënë duke llogaritur që sot, është një llogaritje përllogaritje që bëhet në mënyrë automatike në background. Do të thënë Microsoft Dataverse mbështet dhe funksionalitete të tilla dhe kjo bëhet pa që nevoja që të shkruajmë asnjë linjë kod. Mund të fusim dhe dhënat të tjera shtesë, me qënë se është required, për shumë supply order ID, dhe navigojmë në fazën receive device, që është një set pyetjesh yes, no, ose booleane, ku back office, punojnë si back office, për sektorën që ose është marë pajisja, në që ose është konfiguruar pajisën, në që ose është shpërndarë pajisja. Dhe faza e fundit, që është distribute device, e cila kërkon nëse është e nevojshme të dërgohet te një pyetësor në mënyrë që të mbyllet ky proces. Do të thënë shohim se çfarë mbështetje kemi ne tek ky lloj aplikacioni nga ana e user interface-it, nga ana e mekanizmave shtesë që është një business process flow, dhe pam produkte të ndryshme të Power Platform. Do të thënë nga njëra anë ne pam
User interface, user experience driven application, që është një Canvas app. Pam një model driven app ose data driven app. Pam Power Automate ose workflow në background së bashku me konstruktin e approvals dhe pam lidhjen me produktet e tjera. Në këtë rast është një produkt Microsoft, për shembull Outlook, por në mënyrë të ngjashme mund të komunikojmë dhe me third party applications dhe jo vetëm ato që kanë të bëjnë me Microsoft. Çfarë është edhe interesante në këtë është që kjo do jetë dhe use case-i që ju do ndërtoni sot. Do thënë jo pa qëllim prezentova këtë use case që mbledh produkte të ndryshme të Power Platform, jo sepse është aplikacioni më i bukur, domethënë kjo është ndërmë të thjeshtë dhe elementart, po që është një use case shumë e nevojshme për gjithë ata që duan të kenë një experience të parë me Power Platform. Ok, duke ju rikthyer prezantimin, do vijojmë me prezantimin e këtyre produkteve pak më në detaje, çfarë pam do të thënë deri tani. Pra Power Platform është një application platform as a service që përmban katër produkte kryesore. Power BI, Power Apps, Power Automate dhe Power Virtual Agents. Në background mbështetet nga konektorët që mundsojnë lidhjen në sajtë një API wrapper me produkte Microsoft dhe me produkte të tjera që nuk janë produkte Microsoft, si për shembull Salesforce, SAP, gjitha produktet që kanë bënë me media sociale që për shumë Twitter ose Instagram ose Facebook, ka dhe mbështetje nga ana e inteligjencës, dhe më thënë ne mund të përdorim modele inteligjente në aplikacionet tona duke shfrytzuar AI Builder dhe së shpejti e anoncuar në Microsoft Ignite, mund të modelojmë gjitha modele tona AI, Artificial Intelligence, në një service që ku ne ndihemi më rehat, shumë mund jetë lop një nga ta dhe mund të integrojmë shumë thjesht në AI Builder dhe më pas në aplikacionet e ndërtuara në Power Platform. Është dhe suportuar në mënyrë të integruar nga Microsoft Dataverse, që përpara quhej Cam Data Service, betimin do të tregoj pak më shumë në këtë drejtim, që në fund të fundit është e njëjta database që ne shohim dhe në shumë modele ose module Dynamics 365, kryesisht ato dhe CRM, dhe që është një Azure SQL, dhe më thënë cloud-based database. Por që nuk është e thënë që duhet jetë gjithmonë Dataverse, databasat që mbështet aplikacionet tona në Power Platform mund jetë dhe një database tjetër SQL ose për shembull databasat si është SharePoint ose Excel, pasi eksperienca të regon që ka kompani shumë të mëdha që akoma i ruan të dhënat dhe logaritjet në Excel. Ok, një pamje e shkurtër për secilin nga produktet e përmendura. Power BI, ndoshta ka dhe pjesëmarrës që janë të, dhe vëzën që njohen më nga afër këtë pjesë të Power Platform, ndoshta një historik i shkurtër. Anisa ka filluar me Power BI dhe kështu njithi dhe marrëdhënia jonë fillestare që pastaj ajo vë pjesë e skuadrës të Power Platform, sepse ajo ishte certifikuar në Power BI dhe ishte shumë interesuar në analizën dhe në përgjistimin e të dhënave. Por që sot merret me të gjitha produktet e Power Platform. Power BI është një toolset që mund të merret dhe i shkëputur nga Power Platform në përgjithësi, pavarësisht se është integruar në platformë që na jep mundësinë që ne të kuptojmë dhënat tona, duke ndërtuar dashboard që janë super kompleks dhe që vizualizojnë të dhënat në mënyrë shumë më të kuptueshme krahasuar me paraqitjet grafike që ne mund të kemi për shembull out of the box në Dynamics CRM. Dhe duke qenë se është integruar në platformë, ne mund të jemi në gjendje me Power BI jo vetëm të vizualizojmë të dhënat, por dhe të përpunojmë ato në momentin që ne për shembull përfitojmë dhe një aplikacion Canvas app që është embedded ose i futur i përfshirë në një dashboard Power BI. Mund të lidhim të dhënat jo vetëm të Microsoft, por dhe të dhënat të tjera, mund të përdoret për analizën e të dhënave Big Data, dhe më thënë në sasit të më dha, duke në gjopë se ne përdojmë Azure Data Services, Azure Data Lake, SQL Data Warehouse, në mënyrë që të optimizojmë të dhënat tona,
ka një inteligjencë native, njësoj se gjitha produktet e Power Platform, gjatë krijimit mbështetemi ne nga platforma, nga një lloj intelligence, gjatë krijimit të dashboardeve, dhe gjithashtu dhe nga mënyra se të cilat fushat mund të kombinojnë me njëra tjetrën në mënyrë për të në mënyrë që ne të marrim vizualizimin e saktë, që na lë më shumë të kuptojmë mbi të dhënat tona. Është një model që është i sqaruar, do të thonë nuk ka limite, mund të Power BI dashboards mund të vizualizohen në Power Apps, mund të vizualizohen në Dynamics CRM, sikur se mund ta keni parë, dhe njësoj vlen dhe kundërta, për shembull, kemi edhe një Power BI ose Power Automate në background në mënyrë që të bëjë manipulimin e dhënave. Eksperienca e gjenerimit të këtyre dashboardeve është e njëjtë sikur se në të gjitha produktet e Power Platform në përgjithësi, WYSIWYG, do të thonë what you see is what you get, me drag and drop të komponenteve të ndryshme mund të krijohen këto dashboarde. Do të thonë faza fillestare e ndërtimit të dashboardeve nuk është e vështirë, mund të komplikohet me kohën, mbarësit të dashboardit që ne duam të krijojmë, por që është një tool shumë i fuqishëm, sidomos për ata që janë të interesuar të kuptojnë dhënat e tyre. Për sa i përket bllokut ndërtues së dytë, që zakonisht dhe janë në qendër të vëmendjes kur flitet për Power Platform, janë Power Apps. Microsoft e marketon Power Platform si një no-code, low-code platform, që do thotë, mënyra se si ne ndërtojmë aplikacione në Power Platform është me një gjuhë programimi që është shumë e thjeshtësuar, që është një gjuhë deklarative, e mirë përcaktuar që di se çfarë kërkon nga programuesi në mënyrë që t'jap për rezultatet e kërkuara, dhe në shumë raste nuk kërkohet fare, domethënë asnjë gjuhë programimi si në rastin e model driven apps. Por që sigurisht nëse ti do ta përshtatësh një produkt në sajt të kërkesave të klientit, PowerFX, programimi në PowerFX mund të komplikohet paksa, dhe gjithashtu zgjerimi i model driven apps mund të bëhet si nga ana e front-end ashtu dhe nga ana back-end me gjuhë konvencionale si për shembull JavaScript ose C#, por gjithashtu dhe PowerFX tani me futjen e custom pages në model driven apps. Për sa i përket tipeve të aplikacioneve, janë tre: Canvas, model driven dhe portals. Canvas dhe model driven do i shohim sot, ndërsa prandaj po them pak më shumë për portale që janë interesant në momentin që ne duam të komunikojmë me persona të jashtëm të kompanisë. Do të thonë jo me personat që kanë akses në menaxhimin e përdorësve në kompani, por shumë në Azure Active Directory ku dhe menaxhohen në përgjithësi përdorësit nëse klienti është i përfshirë në ekosistemin e Microsoft, por që janë guest users ose usera të jashtëm, dhe në momentet e tjera një portal mund të jetë një zgjidhje mirë për të krijuar një partner portal ose customer portal që ti të vizualizosh vetëm të dhënat për të cilat ky grup është i interesuar. Ktu kam mbështetje sigurisht me responsive templates që mund të përdoren po që më pas mund të përshtaten, dhe këtu në përgjithësi punohet pastaj me Liquid UI, me JavaScript, me HTML, CSS, dhe më thënë me këto në përgjithësi me Bootstrap gjithashtu, dhe më thënë me mbështetjet e gjuhëve dhe të platformave që në ndihmojnë nga ana e web development. Përsa e përket Power Automate. Dhe për Power Automate do kemi një seksion të dedikuar të paktën ku ta shohim nga ana teorike se çfarë do thotë dhe ta shohim në sistem çfarë janë Power Automate. Sot do ndalemi në Cloud Flow sepse kemi disa lloje Power Automate, por në përgjithësi janë tools-e që ne na ndihmojnë në procese, në automatizimin e proceseve. Supozojmë unë jam në zyrë, Anisa vjen sepse ka një pyetje për një projekt caktuar, në kalendarin tim unë qëndroj normalisht jam për momentin available, por unë mund të downloadoj një Power Automate template që më mundëson në një button click unë të blokoj kalendarin tim për 30 minutat e arshme, ose për një orë, dhe më thënë mund të përcakve vetë se për sa. Kjo mund tjetë një use case shumë i thjesht që mund të kryet duke përdorur Power Automate që do 10 minuta, programim ose konfigurim dhe që lidhet direkt me Outlook-un ose me
sistemin tim të emailit. Por gjithashtu, Power Automate mbështesin dhe use case që janë akoma dhe më komplekse, si për shembullin që dëgjojmë në qoftë se një dhënë ndryshon, supozojmë në Salesforce, të dhënat updatohen në SAP dhe një proces tjetër follow-up të ndërtohet të krijohet për shembull një task si follow-up ose të krijohet një takim, duke folur kështu dhe mes shërbime të tjera. Domethënë integrimi i shumë shërbimeve në një proces të vetëm, qofshin ta Microsoft apo dhe third party tools. Domethënë jo vetëm me produkte Microsoft, por edhe me produkte të tjera që mbështeten në mënyrë standarde nga platforma, por që na mbështet platforma dhe për të krijuar mënyrën tonë të komunikimit dhe me sistemet cilat nuk janë të përfshira në platformë. Power Automate është integruar në sistem, nëse ka për shembull pjesëmarrës që janë familjar me Logic Apps, i njëjti mekanizëm është dhe për Power Automate në background, por që Power Automate është për pjesën të vëzënë është i thjeshtëzuar për pjesën e no-code. Në përgjithësi, Power Automate përdor ose kupton JSON, flet JSON dhe theme, kjo është formati i dhënave që kuptohet ose plidhet përgjithësisht në Power Automate, për drag and drop ose me disa klikse të thjeshtë mund të krijohet i gjithë procesi, dhe është i ndoshta mund të thuhet që është zemra e platformës, sepse për manipulimin dhe komunikimin e të dhënave është një nga mekanizmat që përdoret më së shumti. Domethënë mund ta shohim si një outsource për propunimin e të dhënave në një Power App, në një Canvas App, ngjashëm dhe në një model driven app ose i fuqizon akoma edhe më tepër për shkakun dhe conversational bot që do i shohim në slide-in pasardhës ose dhe propunimin e të dhënave që do të shfaqen në një Power BI dashboard. Të më thënë, shumë ndërlidhur me gjitha produktet e Power Platform dhe është integruar dhe në produktet të Microsoft 365. Të më thënë, mund të pillojmë ose mund të njësim një proces Power Automated dhe nga SharePoint, supozojmë. Përsa i përket produktit tjetër, Power Virtual Agents ose Conversational Chatbots, Power Platform në mundëson që ne të kryojmë të tila chat, dhe më thënë, bote chati, pa që nevoja që t'jemi data scientist. Dhe më thënë, kushdo që do të kryoj një diçka të tjilë, ndje kullëzimet dhe në disa minuta e kryon chatin e ti të parë që mund t'a integroj në një website specifik ose dhe në disa produkte që ne gjithi njojmë. Dhe më thënë se ku mund të ndërlidhet bote i kryuar është një list me produkte që mbështeten aktualisht nga Power Virtual Agents. Për gjitha ta që ndoshta njohin Azure Bot Framework dhe Azure Bot Composer, Power Virtual Agents është modeli thjeshtëzuar, dhe më thënë normalisht janë data scientists, ato që kryojnë chate në Azure Bot Framework, ose një hap më te në Azure Bot Composer, ndërsa ata që nuk kanë njohuri në një gjuhë, do të thënë nuk flasin R ose Python, ato mund ta krijojnë këtë lehtësisht duke përdorur Power Platform, dhe duke integruar dhe me komponente të tjera në platformë. Për sa i përket chatboteve, sigurisht duke qenë se janë mbështetur, domethënë të ekosistemin no code, low code, në momentin që ne ndihemi të limituar, mund bëjmë një hap pas dhe të krijojmë për shembull skills ose të krijojmë diçka që ne na duhet në Power Virtual Agent, në bazën e Power Virtual Agent ose në Azure Bot Framework. Domethënë të përfshijmë ndoshta kolegë që kanë njohuri në Azure Bot Framework. Në përgjithësi, komunikimi mbështetet nga Natural Language Conversations. Ky bot mund të jetë available 24/7, duke reduktuar këtu dhe kostot, domethënë mund të zëvendësoj agentët human në procese ku ka sens që ato të zëvendësohen me një bot të programuar. Disa shembuj botesh mund të jenë për shembull një bot që ndjek shkallën e infektimit të COVID-19 dhe informacionet e duhura për persona që vizitojnë ndoshta një website që shfaq informacione të këtij lloji, ose një bot që është në çdo website kompanie që pak më shumë tregon një pamje përgjithshme të kompanisë në varësi të interesit të vizitorit. Për shkak nëse një vizitor viziton le të themi websajtin e Orbis dhe është interesuar të di se çfarë bën Orbis në drejtim të Power Platform, mund të pyes
këtë konversation në chatbot dhe boti informacione e ndihmon me informacione në shtesë, me linqe, me dhëna, duke lidhur me njerëz që janë përgjegjës për këto tema. Domethënë kjo mund të ishte një use case shumë i thjeshtë, nëse ne do mundonim ta lidhim për shembull një power virtual agent me botën tonë reale. Okay. Pam Microsoft Dataverse, do kemi një sekcion të dedikuar për këtë pjesë. Çfarë mund të them për Microsoft Dataverse është që nuk është thjesht një bazë të dhënash relacionale, është shumë më tepër se aq dhe ka dhe historikun e saj. Nuk është se Microsoft Dataverse lindi me Power Platform, por besoj që informacione më të detajuara në këtë drejtim do na i jap vetimi kur të ketë pjesën e ditë prezantimit të Microsoft Dataverse. Folëm pak për AI Builder. Kjo slide tregon pak më shumë se çfarë pritet konkretisht ose cilat janë modelet ku ne na ndihmon AI Builder që është integruar në platform. Çfarë mund të përmendim është që nuk është nevoja ti është një data scientist, në scientist në mënyrë që të bësh për shembull një business card reader ose një entity extraction ose sentiment analysis për informacionin që gjendet në një dokument të caktuar. Ose nëse do të bësh një detektim gjuhë të përdorë në një fajl të caktuar ose të përkthimin e një fajli të caktuar, domethënë të gjitha këto modele janë out of the box në platform dhe për më tepër, domethënë gjithë pjesa që vizualizohet në pjesën e dytë të screenshotit nuk ka nevojë që të ketë një trajnim para pra këto modeleve. Dërsa pjesa modeleve që ne shohim sipër si category classification ose entity extraction for processing, detektimin e objekteve ose dhe parashikimi, ka një mbështetje step by step, hap pas hapi, një wizard që ne në udhëzon drejt çfarë të dhënash duhet përdorim, sasinë e dhënave që duhet përdorim në mënyrë që rezultati final të jetë i përdorshëm dhe të jetë i konsumuash në aplikacion, se si duhet i trajnojmë të dhëna, do më thënë çdo gjë është e mbështetur nga platforma hap pas hapi. Çfarë është interesante, ose çfarë pritet të jetë interesante për AI Builder, si që përmenda pak më parë në Microsoft Ignite, një nga konferencat kryesore të Microsoft, që mbajt pak ditë më parë, u anoncua që do jetë mundësia që ne të krijojmë modele AI, për shembull në framework ose në platforma të tjera, ti hostojmë ato në cloud, në Azure Machine Learning ose në cloudin e Amazon ose në një cloud privat dhe ti integrojmë ato në appin tonë të krijuar në Power Platform. Dhe informacioni i dytë shtesë është që AI Builder si fillim kishte një licencë të vetëm, do të thonë duhet të paguaj licencën për të ndërtuar dhe për të konsumuar aplikacionet në Power Apps dhe shtesë për një tenant të caktuar duhet licencoje AI Builder. Me të rejat që do vinë dhe që janë anoncuar në Microsoft Ignite, do kemi mundësinë e disa krediteve AI Builder dhe në dy licencat kryesore të Power Apps. Duket është 250 kredite për Power App për app dhe 500 për Power App për user license. Konektiviteti e përmenda shumë herë deri tani, çfarë është rëndësishme të thuhet është që Power Platform edhe një nga gjërat që unë i gjej më kuh ose më interesante në Power Platform është fakti që ti mund të lidhesh dhe me aplikacione ose me web service të tjera. Dhe kjo mundësohet nga një set konektorës që janë out of the box në platform. Mbi 500 dhe numri shtohet çdo javë, 7-8 konektorë të ri pothuajse certifikohen dhe bëhen available çdo javë për të përdorur nga ne. Mënyra e përdorimit normalisht vjen dokumentuar, të cilat janë mënyra për të komunikuar me produkte, me web service të tjera. Do të thënë, në therp, një konektor është një wrapper ose një proxy API që ne na përcakton se si mund të komunikojmë me një shërbim të caktuar. Do të thënë, lidhja dhe mënyra e komunikimit me një shërbim të caktuar. Nëse për shembull shërbimi është një shërbim privat ose është një shërbim i cili nuk ndohet i listuar tek gjitha këta konektorë që janë të integruar në platformë, ne kemi mundësinë që të krijojmë shërbimin tonë, do të thonë konektorin tonë që quhet custom connector. Folëm drejt tani shumë shpesh për cloud, por mund të komunikojmë me dhëna që ndodhen on-premise ose në një nga serverat tanë lokal në momentin që ne mbështetemi nga on-premise data way
që mund të konfigurohet fare thjesht në një nga workspace-at ose environment-at tonë të punës dhe në kombinim me disa konektorë të ndryshëm në Power Automate, në mundëson leximin ose shkrimin e dhënave dhe të atyre dhënave që janë on-premise. Në mënyrë që ne të ruajmë, do të thënë të figurën enterprise ready që ka platforma, sigurisht dhe në pjesën e governance dhe security, jemi të mbështetur nga platforma që ne të klasifikojmë këto konektorë, do të thënë të blokojmë në momentin që nuk duam që informacione sensitive, për shembull të publikojmë në LinkedIn, mund të parë mirë që ta blokojmë LinkedIn si konektor, ose të blokojmë aksione, si për shembull postimin në LinkedIn, në mënyrë që të evitojmë të tilla ekspozimet të dhënave që janë të padëshiruara, ose që mund të jenë edhe aksidentale. Ok, për ta përmbyllur pak a shumë se çfarë u fol deri tani, sepse u fol për mundësitë e krijimit në platformë, që janë të shumta dhe janë shumë si mund të them, do të thënë është shumë interesante të punosh në këtë platformë sepse ka kaq shumë produkte, çdo javë vjen një funksionalitet i ri. Do të thënë mund të thuash çdo gjë për persona që punojnë në Power Platform, por nuk mund të thuash që jeta aty ose puna aty e përditshme është e mërzitshme sepse nuk bëhet asnjëherë e mërzitshme, ka gjithmonë use case të reja, projektet janë të shkurtra, përfshihesh në fazën e përcaktimit të arkitekturës. Do të thënë sikur ti nxjerr një aplikacion ose ndërton një aplikacion, le të themi çdo muaj ose çdo 2 muaj. Por nga ana tjetër, duhet të jesh edhe i sigurt që gjithë ky proces i ndërtimit të aplikacioneve mund të son ndërtimin e një enterprise ready application që parashikon të gjitha halkat e zhvillimit të një aplikacioni, dhe më thonë software development, që nga pjesa e projektimit, deri tek fakti që ti e ke kualitativ, e ke bërë scalable, është sustainable dhe është maintainable. Në mënyrë që ne ti përmbushim të gjitha halkat e zhvillimit të një aplikacioni, kemi dhe Power Platform Governance Support, dhe më thëmë Power Platform vjen me një governance, me një admin center, ku ne, si administrator të platformës, mund të bëjmë shumë çka. Për shembull, mund të njësim me përcaktimin e një strategjie të vendit ku punojmë, qofse ne për shembull bëjmë trenime të kolegëve të brëndshme. Atëherë mund të krijojmë një environment që është vetëm për këto trajnime të brëndshme, ku secili ka lirshmërinë të punojë, të shkatrojë, të provojë çfarë do lloj komponenti, sepse në fund fundit ky environment pas një farë kohe mund të resetohet ose mund të fshihet. Ose për shembull kemi një environment për administratorët e platformës që sigurisht kanë toolsetin e tyre në mënyrë që të kenë një pamje të përgjithshme se çfarë po ndodh në të gjitha environments ku ndërtohet në Power Platform. Ose për shembull default environment që është out of the box në çdo kompani që ka një licencë ndoshta të Microsoft 365 E3 ka automatikisht akses në Power Platform default environment, ndoshta nëse ju mund të shojmë pak më vonë, mund të regjistroni, mund të shikoni që keni akses të pak të në një environment që është environment i default të kompanisë tuaj, që është shumë inklusiv, i lënë hapur për të gjithë ata usera që në Azure Active Directory, por që sigurisht ka dhe të metat e veta, sepse në qofë saj nuk sigurohet, si që duhet, mund të ndohë që informacion sensitiv, ose aplikacione sensitive dhe komplekse të krijoni këtë environment që nuk është i bërë për të tjera use cases. Do të thënë gjitha aspektet e sigurisë ose si është siguria në Power Platform që unë e them shumë shpesh ka formën e qepës, do të thënë është në layers, ti e shvesh le të themi layers të ndryshme të qepës sepse janë shumë shtresa që janë të përfshira në përgjithësinë në sigurinë në Power Platform. Ose mënyra e klasifikimit të, ose të limitimit me çfarë shërbimesh ti mund të komunikosh
në përgjithësi në use case që ti ndërton në një environment të caktuar. Ose ku mund të shikoj për shkakun se sa user ka në një environment, si janë ata të licencuar, si është kapaciteti i bazës së të dhënave ose files ose logs në përgjithësi ose edhe në environments environments të caktuar, ose un kam marr për shembull kolektorin dhe dua që ti bëj sa më shpejt power platform affin, si është i gjithë procesi onboarding, si të shohin nëse një person për shembull ka krijuar aplikacionin e parë në mënyrë që unë automatikisht i dërgoj një email me gjitha të dhëna që duan këti personi në mënyrë që të ketë një tranzicion sa më të thjeshtë në Power Platform, për shumë linqe, resource, ose dhe linqe nga blogger shumë të famshëm në komunitetin në Power Platform që dhe thënë është stelar, sepse ka shumë njerëz, ka shumë MVP që vetëm kontribuojnë në këto komunitet, që vërritet koha kohës, dhe sigurisht, ku kemi për shumë aplikacione komplekse, a jam i mbështetur në fazën e application lifecycle management. Do të thënë, a mund ta deploy ato që kanë krijuar në një deposit, repository që mund të jetë në Azure DevOps ose në GitHub, kam mbështetje në këtë pjesë, mund ta bëj këtë proces në mënyrë të automatizuar. Do të thënë, gjitha këto procese që lidhen sidomos me projekte që janë pak më komplekse, mbështeten nga Power Platform. Dhe së fundi, në qofë se unë kam vendosur që Power Platform në kompaninë time, vizioni e ashëm është që aplikacionet që ne do të ndërtojmë, do të ndërtojnë kryesisht në Power Platform, pyetja është, a kemi filluar si duhet? Kemi një qendër ekselence që kujdeset për të gjitha këto pika që ne përmendëm më parë, që të dhëna të sigurohen, do të thënë aseti kryesor i kompanisë të jetë i sigurt dhe të përdoret sipas rregullave të kompanisë, që të kemi një pamje të përgjithshme të çfarë po ndërtohet në aplikacion, nëse një koleg lë kompaninë të sigurojmë që gjitha komponentët që ai ka ndërtuar në platformë nuk janë të lëna diku pesur në ajër, por mund të përdoren dhe mund të qirohen nga koleg të tjerë, që të kemi një proces siç duhet onboarding e më radhë. Do të thonë gjitha këto halka që janë shumë të rëndësishme për të menaxhuar dhe ndërtuar projekte siç duhet në Power Platform, duhet të mbështeten nga një qendër ekselence. Si është pozicionimi i platformës në përgjithësi në gjithë të stakun e Microsoft? Baza, do të thënë ku bëhet menaxhimi i identitetit, vjen sigurisht nga Microsoft Azure, siguria e dhënave, menaxhimi i të dhënave, të gjitha rregullat që paraqërcaktohen në mënyrë që çfarë do lojgjëve që kryohet në përgjithësi në Microsoft të jetë compliant me rregullat e kompanisë. Të dhënat janë kryesisht në Microsoft Azure, domethënë mbështeten nga Microsoft Dataverse nga njëra anë, nga produktet e tjera, por gjithashtu dhe Microsoft Graph që na ndihmon të lexojmë të dhëna ose të shkruajmë dhëna të ndryshme në shërbime të ndryshme që ndodhen në Azure Cloud. Logjika krijohet kryesisht në Microsoft Power Platform dhe on the top kemi aplikacionet që i le të themi i konsumojnë këto dhëna sipas logjikës së krijuar, siç mund të jetë gjithë stack i Microsoft 365 dhe ai i kam një typo, Microsoft Dynamics 365 ose Business Applications që mund të jenë aplikacione ERP ose aplikacione CRM. Dhe slide i fundit, që është i pari dhe i vetmi sales slide në këtë prezantim sot, si pozicionohet Power Platform krahasuar me platformat e tjera low code që kanë vite që operojnë, ndoshta janë më të vjetra se Microsoft në out there, do të thënë ekosistemin e software development, siç është Mendix për shembull ose OutSystems. Por, sikur se shohim dhe në këtë grafik që bëhet available nga Gartner çdo vit, në gusht të 2021-shit Microsoft pozicionohet si leader dhe visionar në Power Platform, në low-code application platforms. Ka qështë edhe prezantimi për pamjen e përgjithshme të platformës, dhe në qovë se nuk ka pyetje deri tani, do filloj me halkën tonë të parë që janë Power Apps. Shikoj pak dhe në chat, nëse ka pyetje. Ok, nuk ka pyetje. Atëherë, do bëj një pamje të përgjithshme të Power Apps.
E ditë në fakt, t'ju shpërndajmë pak edhe linkun ku mund të gjejnë materialet e laboratorit që të përgatiten ndërkohë që ti shpjegon. Po patjetër. Keni të gjithë akses në chat ose ka njerëz që nuk kanë akses në chat? Nëse keni. Ok, shkruam dy palë lisht. Nëse shkoni në aka.ms/appinaday, gjeni një folder, një zip që fillon automatikisht, është një download link që downloadon automatikisht të gjitha dhëna që duhen sot për kryerjen e laboratorëve të planifikuara si pjesë e workshopit të sotëm. Ok, e fillojmë me Canvas App. Canvas App, dhe pse është rëndësishme që ne të dim në përgjithësi se cilat janë llojet e aplikacioneve që ne mund të ndërtojmë në platformë, sidomos në qoftë se ne jemi të përfshirë në fazën fillestare të kuptimit të requirements, është shumë rëndësishme që ne të kemi eksperienca dhe njohuri për të gjitha llojet e aplikacioneve në mënyrë që ne të sugjerojmë zgjidhjen e duhur. Canvas App për shembull na jep mundësinë që ne të luajmë shumë me pjesën e user interface dhe experience, domethënë si duket një aplikacion dhe si është ndërveprime me këtë aplikacion dhe usability me këtë aplikacion. Tu kemi dorë të lirë. Ka template që mund t'i përdorim, por sigurisht tu mund të fillosh nga zero. Është pak a shumë si Canvas i piktorit që nis nga zero dhe i përcakton vetë elementet që do të fus në një në Canvas-in e tij. Eksperienca e dizajnimit të Canvas Apps është WYSIWYG me drag and drop, ka shumë kontrole që janë të para përcaktuara që ne mund t'i përfshim në Canvas-in ton kur ndërtojmë një Canvas App, por që ne jepet dhe mundësia që të krijojmë kontrolet tona, ose duke përdorur PowerFX që është kjo gjua e thjeshtë e komunikimit ose programimit në Canvas App, ose duke përdorur dhe Modern Web Technologies duke përfshirë Power Apps Component Frameworks, dhe më thënë që janë kontrole që programohen duke përdorur për shumë React si një framework ose librari dhe gjithashtu TypeScript në mënyrë që të dhe kam përshtime në Fluid UI, që të kryojmë komponentët tanë dhe ti përshtim në Canvas App. Të më thënë, mund të integrojmë dhe pjesën e koduar tek aplikacionet Canvas që ne kryojmë. Sugjeroj që Canvas App të jenë si zgjidhje në momentin që ne kemi use case që janë test-based ose role-based, do më thënë që ka një proces të caktuar i cili duhet të modelohet, që me tha duket nuk mbështetin ka model-driven apps, atëherë janë Canvas App një zgjidhje mirë dhe direkt nga Canvas App një mund të komunikojmë me të gjitha shërbime që unë parashtrova kur fola për konektorët. Responsiveness ose fakti që një aplikacion i ndërtuar në Canvas duket shumë mirë në çfarëdo lloj pajisjeje, mobile, tablet, touch screen, nuk është edhe në out of the box, ka mbështetje, për shembull me responsive layouts ose mbështetje me prologaritje që janë pak a shumë të ngjashme me kur një programues përcakton breakpoints kur programon një aplikacion web, por që nuk janë out of the box responsive. Nuk kundërshtim me model-driven apps që janë out of the box responsive. Gjithashtu Canvas apps nuk janë out of the box offline, që do thotë dhe këtu duhet të kujdesemi që të shohim se si do të mund ta programojmë një aplikacion që jetë offline dhe jemi pak a shumë dhe të limituar nga sasia e të dhënave që mund të ruajmë në device-in ku ne dhe përdorim Canvas app. Nuk kundërshtim sigurisht me model-driven apps ku kjo cilësi është edhe në out of the box, do më thënë e përcaktojmë se cilat tabela duhet vjen të kemë të aptësin që të operojnë offline dhe në bazë të këtë informacioni ne mund të krijojmë sigurisht pasaj një model-driven apps që është offline capable. Përsa i përket si duket paga shumë krijimi një aplikacioni Canvas. Kjo është një screenshot, por Anisa do të jap një pamje pak më të detajuar. Për drag and drop, domethënë vendos komponentet e saktuar që mua më nevojiten. Zakonisht Microsoft e shet Canvas App si një mënyrë e dizajnimit të user interface-it e ngjashme me dizajnimin e slajdeve në PowerPoint dhe logjika futet në mënyrë të njëjtë sikurse ne operojmë me expressions Excel-like.
Ok, shiko që është një pyetje nga Fioraldo, jam kurios se ti cilat nga modelet e Power Apps përdorni më shumë në aktivitetet e përditshme apo cili preferohet më shumë nga business users. Faleminderit për pyetjen Fioraldo, kjo varet nga kërkesat e klientit, mund të them që ne kemi më tepër, sigurisht kemi shumë experience me Model Driven Apps, sepse janë dhe baza jonë në Dynamics CRM. Por së fundmi kemi shumë shumë më tepër experience në Canvas Apps dhe kërkohet shumë sepse çdo kërkesë klienti është shumë specifike dhe aty kemi mundësi më të thjeshta operimi. Ndërsa portalet janë më pak dhe kryesisht service portals, do të thënë që kanë të bëjnë me, janë të ndërlidhura dhe me Microsoft Dynamics Service ose Field Service, por që janë më pak krahasuar me Canvas ose me Model Driven. Do të thënë, dizajni i ngjashëm si PowerPoint, logjika e ngjashme si operime me formulat në Excel. Konektiviteti dhe konektorët kanë luaj një rol shumë të rëndësishëm, sigurisht, dhe nga një Power App një mund të komunikoj me data me të dhëna që janë online ose në server lokal, on premise. Dhe pasi ne kemi dotuar aplikacionin ton, e publikojmë atë, kemi mbështetje që ta publikojmë në pajisje iOS, Android dhe Windows, të shpërndarje një aplikacioni me një user ose me një skuadrë shumë e thjesht të bëhet në disa kliks dhe menaxhimi i aplikacioneve mbështetet nga Power Platform Admin Center dhe nga tools-e shtesë, të cilat mund të jenë pjesë Power Platform Center of Excellence, të cilat na mundsojnë që të krijojmë një pamje të përgjithshme për aplikacionin e krijuar dhe kemi sigurisht një pjesë ose një zonë në Power Platform ku mund të shikojmë dhe metrika ose analytics në lidhje me aplikacionin e krijuar. Në lidhje me menaxhimin e asaj çfarë ne kemi krijuar, kryesisht është i ndërlidhur menaxhimi i userëve dhe i sigurisë me Azure Active Directory, është i lidhur sigurisht me dhënat me të cilat ne komunikojmë në varësi të use case-it. Mund të aktivizojmë logimin e dhe veprime me të dhënat, sigurisht në qoftë se ne përdorim Dataverse sipas të dhënash e aktivizon në nivel data versi ose dhe në përgjithësi në nivel Microsoft Security and Compliance Center në mënyrë që të kuptosh se kush ka ndërtuar një aplikacion, një konektor ose një flow, cloud flow në Power Platform. Dhe është extendable, si rrueshme. Dhe më thonë, mund të, si që përmënda pak më parë, mund të kryojmë component libraries që janë të bazuar në Power FX për të zgjeruar mundësit e zhvillimit në duke krijuar komponentët tanë që nuk gjendën ose nuk mbështeten ka Power Platform, por mund të krijojmë dhe kontrole të koduar, si për shembull Power Apps Component Frameworks, që janë të ngjashme me të ngjashme, më thënë sigurisht jo e njëjta gjë me web resource-et për ata që operojnë në Dynamics. Nëse unë kam ndërtuar një aplikacion, mund ta përfshij në një website të caktuar, mund ta përfshij në SharePoint, në Power BI, në Model Driven Apps ose në portale. Por duhet pak a shumë, mbartisë sa e madh është ky Canvas App i krijuar, duhet të shohim sigurisht se si ndërvepron, domethënë është i ngadalshëm sepse kërkon shumë kohë për procesimin e dhënave në background ose duket sikur është pjesë e SharePoint-it, Power BI, Model Driven Apps, më thënë nuk kuptohet që është një aplikacion shtes i integruar. Cilat mund t'jenë disa use case të përgjithshme, ku ne mund të përdorim Canvas Apps, ku kemi approvals, do më thënë dikush kërkon diçka, një tjetër skuadër e parash e rishikon këtë kërkesë dhe i kthejmë përgjigje. Për shumë mund t'jetë overtime request, timesheet submission, employee travel request. Menaxhimi i aseteve, për shembull, tani shohim shumë shpesh që use case-et më të përdorur që duhet mbështesë hybrid working është desk sharing ose room booking application për kompani të ndryshme, e njëjta ndodhe për Orbis. Dhe në këtë proces përfshihet procesi pasaqesare që duhet të gjesh asetet, ti prenotosh asetet dhe ti menaxhosh ato. Ose ku ke proces të calculation transformation, do të thonë ke një input, bën logaritetet tua dhe ke një output të caktuar, siç mund të jetë project estimation, tracking, digital value, MRL, të gjitha use case-et janë të listuara në pjesën e majt të slide-it. Communication announcements, inspection audit, project management sigurisht janë procese që mbështeten nga
Power Platform. Tani, në qofë se unë i vjen pak koha njëtës dhe shkoj në sistem, si mund të aksesoj për shumbu Power Platform System, dhe më thë një Power Platform Maker Studio, le themi. Pare thjesht, make.powerapps.com. Për të gjitha ta që janë të lokalizuar në Europë, kështë linku, fem dhe i piti. Dhe hapet Power Apps Maker Portal, ku unë direkt shikoj në cilin environment jam aktualisht. Për momentin jam në Sample Apps, të më dhënë kjo është një nga environments ose containers atë ku unë kam akses. Mund shikoj me cilin user jam registruar të kjo environment i caktuar, që është appin e të njështë, sepse gjithë këto janë për të mbështetur trajnime se që është kjo njësë. Dhe qëfar shikoj që në fillim është do të thënë një mirë se ardhje për të krijuar aplikacionin e parë duke u nisur nga dhënat ose duke u nisur from the scratch, do të thënë nga një canvas app që nga një canvas që është komplet bosh ose një model driven app që nuk ka të dhëna ose një portal. Kam disa learning resources dhe kam disa një pamje shumë të shkurtër të aplikacioneve në këtë sample apps environment. Ka një pjesë të dedikuar learning, do të thënë që të rjetë më të fundit në Power Platform, por dhe si të filloj të gëthën të mësoj për këtë platform, mund të temë që dokumentet e Microsoft janë shumë burim i mirë, por dhe komuniteti Power Platform është tepër i madhë. Dhe më zënë është të qëdishme që i kërës dhe shumë njërës kanë komunitet, dhe që farë është akoma më interesant të qëto është të është të qëto partner përfshirë Orbis po kërkon në mënyrë të vazhdueshme Power Platform developers, ose njerëz që janë të gatshëm të mësojnë platformën, ose dhe të kanë eksperiencë më pashme në platformë. Do të thënë është shumë e kërkuar si le të themi si aftësi. Në këtë pjesë apps shikoj aplikacionet që gjenden tek ky environment, që mund të jenë Canvas, Model Driven ose Portals. Kemi edhe këtë pjesën component libraries, nuk e dija e kam të kënë, okay, është të environment i tjetër, dhe më thënë që në të njëtën mënyrë, si kurse ne kryojmë në Canvas app, ne mund të kryojmë dhe component libraries që konsumohen në aplikacionet të ndryshme, në këtë environment, por dhe një, në environment të tjerë. Që ose klikoj në create, ka tre mënyra se si mund të filloj me krijimin e aplikacioneve, si që tham duke njësur nga zero, duke njësur nga të zona që i kam të modeluar atiku, ose duke njësur nga template. Në qofë se ju janë një fillestar, sugjerimi im është të nisni me një template, sepse shikoni se si një proces i caktuar mund të ndërtohet një Canvas app, mund të vilni për shumë këtu dhe aty disa tips and tricks për sa i përket dizajnet të një aplikacioni, dhe mënyrën të modelimit të dhënave, komunikimit me të dhënat e të tjerë. Të dhënat në qofë se ne për shumë përdorim dataverse si bazë të dhënash, i gjenë në këtë seksion, flows që kanë të bëjnë me këtë environment gjenë dhe në këtë zonë, chatbots, AI builder dhe solutions. Solutions që janë një komponent shumë i rëndësishëm që mbështet application lifecycle management, por dhe mbështet që ne të për një use case të caktuar gjithë komponentët që mbështesin të use case, për shumë një aplikacion, tre cloud flows, tabela të ndryshme, ti infusim në një solution dhe të transportojmë të solution nga A-ja tek B-ja. Kaq për këtë pjesë, Anisa, skena është e jotja në tregosh se si duket Power Apps Desktop. Designer Studio. Si që shpjegoj e diti, tek seksioni apps, ne shohim gjitha aplikacionet që kemi, dhe në këtë rast, unë do marrë një template që ekziston në sistem, dhe do ju tregoj se si duket dhe si mund të modifikojmë një aplikacion. Nëse klikojmë tek prepika këtu, kemi shohim disa opsione dhe në rastin tonë do zgjedhim edit to që ta modifikojmë aplikacionin. Këtu kemi Design Studio e Power Apps. Shohim që është e fokusuar në tre pjesë dhe pjesën kryesore shohim një overview të aplikacionit tonë.
Në pjesën djathtas lart kemi një buton play dhe nëse klikojmë mbi të shohim një se si aplikacioni jon do duket në nëse e hapim në desktop ose në telefon. Edhe në butonin X kthehemi mbrapsht. Majtas kemi tree view dhe shohim gjitha screen-et që janë përdorë në këtë aplikacion. Në për çdo screen kemi mundësi të shohim komponentet që përdoren në çdo screen dhe nëse screen-i është i hapur mund të shohim që kemi disa komponente si për shembull labels, butona, imazhe. Dhe kemi të mundësi të të ndryshojmë pozicionin këtyre komponenteve, por edhe të shtojmë komponente të ri. Në pjesën djathtas, për çdo element që klikohet, shikojmë që tek overview-i, shohim që është e kuadratuar, e kufizuar, për të treguar se cili element është është klikuar dhe djathës kemi mundësi të ndryshojmë propertit. Çdo komponent ka propertit e veta dhe në këtë rast kam klikuar tek imazhi dhe shohim kam të drejtë të ndryshoj imazhin, kam të drejtë të ndryshoj ngjyrat, pozicionin e kështu me radhë. Një view tjetër e rëndësishme është e media. Këtu është e mundur që të fus imazhe të uploadoj imazhe të tjera që më nevojiten për aplikacionin. Dhe e fundit është advanced tools që na ndihmojnë në monitorimin e performancës së aplikacionit edhe për të krijuar teste të ndryshme për të validuar aplikacionin që kemi ndërtuar. Një pjesë tjetër që shohim është edhe top ribbon ku kemi mundësi të shtojmë elemente të ri. Janë dy mënyra si të shtojmë elemente të ri, ose tek plusi në anën e majt, ose këtu lartë, tek seksioni insert. Çfarë komponente kemi? E para janë lloji screen-eve të ndryshme që ndodhen out of the box. Kemi label, buttons, tekste të ndryshme, e kështu me radhë. Por në fillim do ju tregoj se si mund të modifikohet një element dhe më pas do krijoj një faqe që të shtoj edhe elementet të tjerë. Për shkak do të ndryshojmë imazhin e këtij source-in e këtij imazhi. Dhe le të themi që do zgjedh këtë. Pastaj duket për shembull që ky label i këtu nuk është në pozicionin e duhur, duke tërhequr për poshtë, kam të drejtë ta pozicionoj edhe me lehtësimin e tyre vizimeve. Mund të pozicionoj në mes ose të ndryshoj pozicionin me anë të properties në të djathtë të faqes, për shembull me pozicionin X dhe Y. Tjetër që mund të ndryshoj këtij label është ngjyra, pasi nuk është e lezueshme në një sfond të bardhë, dhe mund të shkoj këtu te properties dhe color dhe të ndryshoj ngjyrën. Për shumë, e mund të bëjë blu. Pra, ka që thjesht është të modifikohet një aplikacion duke ndryshuar propertit e komponenteve të ndryshme. Tjetër që mund t'ju tregoj është kur krijojmë një faqe të re, një screen të ri, për shumë mund të zgjedhim një screen të bardhë, dhe të shohim pak se çfarë komponentësh mund të përdorim. Një komponent që mund të përdorim janë galeritë. Galeritë janë tipeve të ndryshme. Për shembull mund të zgjedhim vertical.
Dhe property, një nga propertitë më të rëndësishme të galerisë është data source. Pra, nga çfarë të dhënash do lexojmë, dhe për shembull mund të zgjedhim devices. Automatikisht galeria e njohti se për image mund të përdorte kolonën foto dhe për title ka vendosur të zgjedh device name. Ne kemi të drejtë të ndryshojmë dhe të zgjedhim se çfarë kolone do të shfaqim dhe mund të shikojmë nëse shkojmë tek pjesa e formulas, this item pik dhe shohim gjitha mundësit, gjitha, do të thotë gjitha kolonat që janë në këtë tabel. Dhe betemi me device name. Si që tregova, në këtë pjesë, është pjesa ku shkruhet logika që do përdorim për një komponent dhe gjuha që përdoret në Power Platform, kështu si që diti e pa, është PowerFX. Dhe nëse klikojmë në këtë, që është një gjuhë deklarative shumë e thjeshtë, e njëjtë si formulat në Excel, nëse klikojmë tek ikona FX, mund të shohim edhe disa opsione, çfarë funksionesh mund të përdorim, dhe nëse duam të mësojmë më shumë rreth këtyre funksioneve, mund të shkojmë tek linku Learn More. Tjetër, çfarë elementi mund të përdorim, është një buton. Çdo element, si që thash, ka propertit e veta, dhe për butonin një nga propertit që mund të zgjedhim edhe në pjesën këtu lartë, është On Select. Dhe për shembull, logjikën, që duhet bëjmë me këtë buton? Për shembull, duhet të shkojmë tek faqja e parë, e landing screen. Dhe si bëhet kjo? Bëhet me atë funksionit Navigate. Pasi shkruajmë emrin e funksionit, inteligjenca e studios na sugjeron që duhet të zgjedhim një target. Dhe pasi shkruajmë, kemi disa opsione dhe shohim që i pari është landing screen, atë duam dhe ne. Dhe një parametër tjetër që Navigate kërkon është edhe transition, do thotë animimin që përdoruesi mund të shikoj kur shkojmë nga një faqe në një faqe tjetër. Në këtë rast ne mund të zgjedhim transition cover dhe kaq. Nëse bëjmë ndonjë gabim dhe për shembull shkruaj diçka tjetër dhe jo screen, shohim që në pjesën lartë tek ky stetoskopi në kohë reale shohim dhe gabimet që kemi në aplikacionin tonë dhe se si ti zgjidhim ato. Në këtë rast e dim se gabimi është kemi vendosur transition dhe edhe njëherë zgjedhim transition që duam. Dhe nëse e hap në play mode dhe klikoj në butonin, atëherë do shfaqet faqja e parë landing screen. Shkojmë prapë dhe njëherë. Tjetër çfarë elementesh përdoren, këtë tashin s'kemi shumë vend. Kemi forms që janë në edit edhe display mode. Për forms duhet të zgjedhim si fillim data source. Kemi data tables, edhe data tables duhet një data source që të shfaqen gjitha tabelat, gjitha fushat në një tabel. Kemi charts, janë tre lloj charts, kalium, line dhe pie, dhe nëse duam të kemi diagrama më të avancuara, mund të zgjedhim të shfaqim dhe diagramat nga Power BI.
Element tjetër janë dhe ikonat e ndryshme që përdoren, që mund të përdoren, mund të zgjedhim ikonat që ekzistojnë këtu ose të shtojmë ikonat të reja me anë të imazhëve. Këto janë komponentet më kryesorë të platformës, pasi bëjmë ndryshimet, që duhet të bëjmë, duhet të ikim tek file dhe të ruajmë. Pasi e ruajmë, duhet të bëjmë publish në mënyrë që çdo përdorues që ka akses në këtë aplikacion të shohë ndryshimet e bëra. Dhe hapi tjetër është nëse duan ta sharein, ta ndajmë me koleg të ri. Po do na hap një side pane. Dhe këtu kemi të drejtë mundësi të kërkojmë për kolegët me të cilën dua të ndajmë dhe zgjedhim atë tjaftas mund të shohim që një pjesë rëndësishme platformës është data permissions, nëse përdorësit kanë akses në këtë rastin tonë në SharePoint, ata mund të përdorin dhe mund të shohin aplikacionin. Në të kundërt, një përdorues nuk mund të përdor aplikacionin tonë. Dhe këto ishin pjesët kryesore të Design Studios for Apps. Pra si që thamë, besoj se screen-i më shikohet. Po, po. Okay. Faleminderit Betim. Kemi në plan sot që të ndërtojmë use case-in që ne pamë në fillim të këtij prezantimi. Do të bëjmë një canvas app, të modelojmë të dhënat në Dataverse, të ndërtojmë një model driven app bazuar në modelimin e të dhënave dhe të ndërtojmë logjikën e aprovimit duke përdorur Power Automate Cloud Flow. Tani, për sa i përket objektivave të laboratorit në përgjithësi, to janë screenet që ne pak a shumë do të ndërtojmë gjatë ditës së sotme, në qoftë se mbetet diçka shtesë, pa me rak të gjitha materialet që ju nevojitën për të ndërtuar këtë në qetësinë tuaj në një kohë të vendosur nga ju, do e merrni me vete sot. Për sa i përket materialeve, Betimi ka ndarë me ju download link që është aka.ms@appinaday, që është nga Microsoft në gjuhën anglishtë, do të thënë në anglisht, në gjuhën angleze. Do ju sugjeroja që këtë ta downloadonit, gjatë fazës që downloadohet, do të downloadohet automatikisht në makinën, në device-in tuaj, në kompjuterin tuaj një file zip. Ju lutem hapeni këtë file zip, do të thënë bëjni extract në një hapësirë lokale në pajisjen tuaj dhe kjo është pamje që do merrni pastaj, domethënë pasi ta keni downloaduar. Domethënë kemi një folder completed for students që përmban solutions në momentin që ne nuk kemi mundur ti ndërtojmë të laboratorit, mund të importojmë solutions sa që gjenden tek completed for students, që unë personalisht nuk e sugjeroj, më mirë të kesh mundësinë që ta eksperimentosh vetë, të prishësh, të shkatrosh për shkak të aplikacionit ose komponente të ndryshëm se sa të marrësh një solution të gatshme, prandaj do ju sugjeroja që këtë ta përdorni ndoshta në fund pasi keni ndërtuar të gjitha pjesët e përcaktuara në materialet e më poshtme. Po do thot nga 00 në 04 tregon gjitha hapat e nevojshme për të instaluar dhe për të krijuar ambientin e punës, që është kjo pjesa 00 që ju sot nuk do e bëni, sepse ose e keni bërë para praktikisht ndërsa për ata që do punojnë me trialin e Orbisit e kanë të bërë para praktikisht nga ne, por do fillojmë për laboratorin e parë për Power Apps Canvas me PTF-n 01. Emra 02 për Dataverse, 03 për Model Driven Apps dhe 04 për Cloud Flow. Ka dhe një deck me PowerPoint me disa informacione të përgjithshme në lidhje me laboratorët dhe me materialet e Epinaday. Dhe këtu kemi dy të dhënat, dhe më thëmë do të punojmë me të dhënat që ne ndërtojmë vetë në Microsoft Dataverse, por do të uploadojmë të dhënat që gjenden në këto dy Excel Sheets, që janë të
PSF folderit që ju keni downloaduar dhe nuk e di se si mund ta them extracted locally tek makina juaj, tek pajisja juaj, do të thënë në mënyrë që ta aksesoni tek këto dhëna në mënyrë direkte. Okay. Kaq në lidhje me materialet që do përdorni, që janë pak a shumë dhe të përcaktuara me screenshot këtu. Ambienti i punës. Në përgjithësi ne punojmë në environment në Power Platform. Pse është një environment i rëndësishëm? Sepse është pak a shumë një ndarje me use case-et e tjera. Qofse për shembull krijoj një aplikacion në një environment, edhe workflows ose për shembull të dhëna që kanë lidhje të mbushtë me këtë environment ose dhe mënyrën e lidhjes me sistemet e tjera që më shërbejnë për të marrë të dhënat ose për të shkruar të dhënat që kanë të bëjnë me këtë aplikacion, i ndërtoj të gjitha në dhe i konfiguroj në këtë environment. Është pak a shumë si një paket ose një bënd ku unë më të krijoj zgjidhjen time. Nga ana tjetër për administratorët e Power Platform është shumë e rëndësishme sepse është një sistem ndarës, do të thonë mund të ndarësh në sajt të use case-eve ose në sajt të pozicionimit gjeografik ose në sajt të logjikës, në sajt grupeve të punës. Përcakton një environment përkatës dhe për secilin përkatës përcakton pastaj dhe compliance rules, domethënë çfarë konektorësh lejohen për komunikimin me cilat të dhëna, kush ka akses, cili environment mund ta përcaktosh si administrator në momentin që ti punon me environments. Siç e kam thënë më përpara, për shembull, të gjithë punonjësit e X-Hubit kanë automatikisht akses tek një X-Hub default environment, që krijohet automatikisht në momentin që ti ke një tenant në Azure Active Directory, por sigurisht që mund të kenë dhe environments të tjera, mund të kenë dev test prod për shembull për use case Dynamics ose dhe të tjera që mbështesin use case në Power Platform. Për sa i përket objektivave që ne do mësojmë në laboratorin e parë, së pari ku të filloj punën me një canvas app. Domethënë ku është Power Apps Maker dhe ku është Power Apps Design Studio, ku mund të fillojmë punën me ndërtimin e aplikacionit të parë, si mund të lidhem me të dhënat, si mund të filtroj të dhënat duke përdorur PowerFX, si mund të punoj me disa screens, në rastin konkret do punoj me 3, si të navigoj nga një screen në tjetër, domethënë dhe ndërveprimi me aplikacionin, jo thjesht ndërtimi i tij, dhe si të përshtas eksperiencën e përdoruesit duke përdorur galeritë dhe kontrollet në Canvas Studio. Ok, kaq në përgjithësi, tani për të gjithë ata që e kanë vendin e punës ose hapësirën e punës, ju lutem filloni me PDF-n e parë. Që nëse hap duket CV-on, është në anglisht dhe përcakton hap pas hapi. Në përgjithësi, do të them prerequisites ose cilat janë cili është use case që ne do të ndërtojmë dhe një pamje e përgjithshme e Canvas App Designer që Anisa na dha në mënyrë të detajuar në prezantimin e saj, cilat janë qëllimet për këtë laborator dhe cili është përshkrimi i use case-it që ne do mundohemi të zgjidhim në workshopin e sotëm. Zakonisht ka localization luaj një rol të rëndësishëm, qofse për shembull environment është në anglisht dhe ne duam që të përdorim duam të programojmë duke ju përshtatur dhe lokalizimit të environmentit, duhet të kemi parasysh ndryshimet që kanë lidhje me lokalizimin. Domethënë ne dimë ndryshimet anglisht gjermanisht. Nuk jemi të informuar për më tepër, por ndoshta ka të njëjtat sfida ndoshta edhe me gjuhët e tjera. Dhe pasi keni kaluar gjithë pjesën e arsimeve, që më do të sugjeroja ta lexoni nga qësi ndoshta një ditë tjetër, po sot pak a shumë e kemi prezantuar se cili është use case dhe si duket Power Apps Designer, do ju sugjeroja të kaluni tek ushtrimi i parë që fillon me logimin në Power Apps Maker Studio. Do të them për të gjithë ata që kanë një environment, jeni të lirë të filloni punën duke filluar që tani me një pushim gjatë periudhës së pushimit të drekës dhe mund të vijoni të punoni në aplikacionin tuaj pasi të rikthehemi nga pushimi i drekës. Koha e llogaritur për këtë laborator të parë është 75 minuta. Qofse keni pyetje, mund t'i shkruani në chat, mund të ngrini dorën në chat, sepse kjo është edhe puna jonë sot, domethënë ne jemi aty për çfarëdo lloj pyetje që mund të keni gjatë ekzekutimit të laboratorëve.
Do më thënë, sa më i ngusht të jetë bashkëpunimi, pyetjet të vendosen ose në chat ose në mënyrë të drejtë për drejtë duke ngritur dorën duke patur akses në mikrofon, ne jemi shumë të lumtur që t'ju asistojmë. Përndryshe, punë të mbarë dhe have fun të gjithë atyre që kanë një environment. Për ata që nuk e kanë një environment, mos u shqetësoni, ka një zgjidhje hip dhe për ju, plan B. E, mazim, po. Ja. Tani do thëja që është nevoja të nga tregojnë kush nuk ka një environment edhe do që të ndjek mënyrë aktive të imi workshopin e sotën. Që të kemi mundësi të japim aksesis. Po, me sa shok gjitha duart janë të ullura, pak në kështu duke nga në ime, gjitha ta që nuk ka një environment të vjetë ngritin dorën. Por ne doj postojmë të dhana që ju duhen në chat. Ok, tre duar të ngritur e shikoj, katër. Ok, në duke t'i kam ruajtur të dhënët... Pes. Ok, nuk po nimre. Dhe shpesoj që të gjitha të që kanë ngritur, dorën kanë akses në chat në mënyrë që të mund të aksesën të dhënë që mund të postoj tani. Atëherë, duke të shumë shumëtuar, më mirë ta, jo, për postoj më mirë se tekst. Por nga që e kam postuar nga një burim tjetër, do të luaj pak me ngjyrat, që të mund të lecohet që farë kam postuar, para që se do të gëtë shumë e madhe, shumë e shumëtuar, po. Bear with me. Ok, atëherë. Pasi të logoni në make.powerapps.com, do ju kërkohet username-i dhe password-i. Username-i është kjo adresë e-maili, të vetën është një training user i Orbis, dhe password-i është kjo password. Pasi të logojni, do të navigoni tek environment-i duhur dhe ju lutem edhe ju që punoni në environment-in tuaj, duhet të keni gjithmonë parasysh që të navigoni aty ku po punoni, aty ku po krijoni, sepse ndodh shumë shpesh që unë e krijoj aplikacionin në një environment dhe krijoj botën tënave tek një environment tjetër dhe çuditem se të dy komponentë nuk komunikojnë me njëri tjetrin. Gjithmonë kur navigoni në një tab të ri në browser, siguroni që jeni në environmentin e duhur që keni zgjedhur të punoni sot. Për ata që do punojnë me Orbis Environment, ju lutem gjithmonë tek ky environment me këto credentials, ndoshta mund t'i ruani përkohësisht në browserin tuaj. Ky environment do të qëndrojë aktiv për një muaj, do të thotë nuk do e fshijmë ose është trial environment në mënyrë që ju të mund ta plotësoni use case-in tuaj në javët në vazhdim. Atëherë, si duket environmenti? Duket e tjerë, dhe më thënë këtu është kërë e kam krijuar. Dhe më thënë, unë duha tani të filloj me laboratorin, me PDF-ën e parë, navigoj në make.powerapps.com. Jam e loguar, por për ata që nuk janë të loguar, duhet japin username-in dhe passwordin e postuar në chat. Dhe të shohim se në cilin environment do ankorohem. Një këshill, në qoftë se keni kështu Chrome ose Edge, themi, dhe keni bërë akses në produkte Microsofti, po doni që ta keni një ambient më të pastër punë, krijoni një profil të ndryshëm, që të mos ketë asnjë akses temi të ruajtur. Mund ta krijoni, faleminderit për tipsin, Betim, do të thonë nëse jeni në Chrome, nëse nuk keni për shembull asnjë profil të hapur, por sapo keni nisur, mund të klikoni tek ikona që në rastin konkret ku nuk krijuar asgjë, është thjesht një ikon njeriu. Dhe në fund mund thuash add profile. Logohesh me të dhënat e postuar në chat për ata për shkakun që duan të punojnë me Orbis Environment dhe krijojnë një Chrome profile dhe aksesojnë shumë thjesht pastaj duke klikuar këtu. Edhe nëse nuk duash kur të kepin atë thjesht të aksesoj. Duke klikuar të kepin atë. Ndërsa ju lutem siguroni gjithmonë që ju jeni tek AIAD by Orbis, do të thënë tek ky environment do krijoni. Këtë e kam krijuar dje bashkë me databank dhe të gjithë ju që keni akses tek ky environment, do të thënë epin e day 7, do jeni në gjendje që të krijoni tabela në Dataverse ose të krijoni aplikacionin.
Dani, pyetja e fundit për këtë blok të parë. Para pyetjes, ja ul pak duart njerëzve që e kanë lënë të ngritur, domethënë. Okej. Ose bëm vetë me duke. Me ikën. Okej. Pyetja është, a jemi të qartë deri tani? Ka pyetje dhe a jemi të gjithë në fazën që jemi loguar, jemi në environmentin e duhur dhe mund të fillojmë me ushtrimin e parë në faqen 6 të PDF-s së parë, there are new power apps kind of apps. Të bëj kush është gati, mund të mbjetojmë. Edhe unë do bëj ushtrimin bashkë me gjithë të tjerët që të shikojnë nëse kanë ndonjë vështirësi, sepse par platformë ndryshon për ditë, edhe mund të ndodhin edhe ndryshime të momentit fundit që nuk i kemi parashikuar. E drejtë. Dhe ju besoj keni versionin, keni downloaduar versionin e fundit të laboratoreve. Çikosh shkarkuar sot, domethënë, të gjithë, edhe unë shkarkova po sot është të njëjti i tetorit. Version. Ah, ok, unë kam të gushtit të fundit, po që përgjësien një është e njëta gjë, ndoshta me ndryshime të vogla. Ok, shikoj që një pjesë e mirë kanë filluar, ose janë të gashëm për të filluar punën. Ka pyetje ose vështirësi që mund t'i, ose mund t'i diskutojmë këtu, ose mund t'i diskutojmë në takime one-on-one, si të doni. Unë të sugjeroja të diskutonim në takimin e madh, në mënyrë që edhe nëse të tjerë kanë të njëjtat probleme, të shohin domethënë se si mund të zgjidhim ato bashkërisht. Përndryshe, Anisa dhe unë do jemi aktive në call për çfarë do lloj pyetje që mund të kenë lidhje me laboratoret. Okej, okay, dhe në mënyrë që t'i lëm hapësirë pyetjeve, do ju kërkoja përsëri të gjithëve atyre që kanë ngritur dorën, ta ulin dorën në mënyrë që të mund të veprojmë nëse ka ndonjë pyetje. Domethënë mund të përdorni ngritjen e dorës, ose mund të shkruani në chat nëse keni një pyetje ose problem. Okej? Okay? Edhe keni turp të pyesni, domethënë, sepse jemi, siç po e kuptoni, jemi për bashkëpunim edhe për t'ju ndihmuar. Ne do ishim shumë të lumtur nëse ka pyetje. Atë do të thotë që po punoni, po e kuptoni, po hasin përgjegjësitë e parë dhe shumë normale që të keni pyetje se na ndonë në këto workshop. Okej, okay, atëherë shumë suksese, bëfshi qef, have fun dhe ne do jemi aktiv në kohë në rast pyetjesh.